O bol, se më tosi në botën. Re, vazhdo, vazhdo shpak. Kujdes lëndimet e gishtit. Rep. Kjo kalzon që... Pulloma. Shpati ka eksperiencë me basketbolin. Ja. A veç e ke ushtru që ta me e silë ngesht? Po, me e në shpi. Në e këshu në silë pasaj. Ngesht, unë e silë ngishta që. Kjo, kjesë provë qitarë se së përqe ka silë. Më shafë ku më përgatit me skenarë është dhe kjo. Shkrujnë atë, shpati i silë topin mrena emisionit. Foto dhe video. Filan me gishtin të regus për të vazhdu me të mesmin dhe të tjerët. Në radhë, duke përfundu me gishtin e ma. Me gishtin e mate. I madhe o që të mëri madhe. Kë maj vjetër është një qyra, ke po? Po, maj madhe. Kë maj vogli. Kë e runë nonen. Gjeta jo, shë që ka ndru të ashtë mo. A ka ndru, atë? Po. Okej. Se runë të kujdesën gjetë për nonen. Po, qështë e është basketbolli, po faktikisht për basketbollit ka kalu në muzikë. Profesioniri. Fjala është për një mësafirë që du ta kemi tani të këtum në emision, i cili kështë pasion edhe ashtu basketbolin, dhe gjatë pandemis, i një mojë, shko merë ti Pietrin, shko dresana, spjegoj. Shko që ti e merë Pietrin, je pja topin Pietrin dhe thuj ha ke arru profesionin e parë. Pietrin, hajtë që li dire njerë. A di misil në përgjishtë. Hajtë Pietrin rrana njerë. Që? Që është asistimi? Se ka arru, e po? Koshin ku i keni. Koshin që? Hajtë Pietrin, ngullitë. Opa. Koshin ku e s'ka tash. Një mova, pa. Kjo është Pietrin basketbolist, hajtë mere. Mama. Hajtë, hajtë, hajtë. Pas ka morë molli Pietrin, më këtëve një dy vjetë në rapa. Përshëndetje, mirë se ke ardhë. Mirë se erdhe Pietrin. Që Pietrin, shtu, nështë ta tjithët me bune, sa? Pa e marë rapër. A mund është me top me bu muzikë? Po. A pëshe, ka rritëm. Po, pa tjetër. Me go beat. Me go beat. Pietrin, ty të ndimoj pandemija, për me kalu nga një hobi, në duke të dhe basketbolin, e ke po asë hobi, tek muzika. Realisht, me basketbol kam fillu me omarë pas luftës, edhe kam vazhdu dikun rreth 7 vite në klubin e basketbolit bashkimi nga Prizreni. Kam qenë playmaker i bashkimit, dhe më thonë, gjatë kësaj kohë. Pas të edhe një vit kam luajt për ekipin Kolegji Univers nga Prishtina, dhe kjo ka qenë paka shumë një karierë e imja në basketbol. Përshka këtë pamunësive me umarë profesionalisht me basketbol, përshka që gjithë sport kërkon një përkushtim, dhe me thonë ushtrime, dyherë në ditë, etjera. Unë kisha fillu edhe me punu, u detyrova me lonë basketbolin, edhe kështu paka shumë kjo për pjesën e basketbolin. Kurse sa i përket muzikës, gjatë pandemis, një shok i imi po ashtu basketbolist, Dren Zatriqi, cilin e përshëndes shumë, më kishte sfidu në Facebook, këto lojën atë që... Që u bëshin, po. Që u bëshin, po, gjatë pandemis për me sfidu njënin, dikush me fotografi, dikush me kong, dikush me lojën atë ndryshme, edhe fillum kështu e punum një kong në studion e mikut Bekim Halaci, vokalistit të TNT-s. Pas të e kështu i punum edhe 2-3 covers tjera, cilat u pëlqyjnë shumë nga miqët e mi, më së them nga publiku, po nga miqët e mi në rrjetet sociale. Edhe këtë rastësisht aplikum edhe me një challenge tjetër që ishte organizu nga Komuna Prishtinës në grupin Re në Shpime Neve, që u kriju gjatë pandemis po ashtu, ku u premtu që fitusit do t'i punohet një kanë nga producenti mirënjohur Miksi dhe videoproduksioni Onima. Unë aty dola fitus bashkë me Drejnë në kategorinë e meshkujve, kurse në kategorinë e femënë ka qenë Ebru Zhilta. Kështu paka shumë filloj këtë kjo puna me muzikën, pastaj me 6 gusht e kemi lansu kongën e parë më gënje me kompozim dhe orkestrim të Bekim Halaqit, po ashtu. Edhe u bone këngëtara? Po, po s'po mui me thonë këngëtar, vetëm po them që jenë hapat e parë drejt një karjere të re të këndimit. Këndimi për ndryshe ka qenë pasionimi qysh i fëminis, mi për në pamundësi me omarë me muzikë në mënyrë aktive, pas të edhe kisha fillu me basketbol,
Me një farë mënyrë e kam lënë anash, mirë po asë njëherë nuk është që është largu për i meje. Një pasion i fjetur me një farë mënyrë. Si ku e njën vetë më mirë? Drejt me të regu në të dyja të ndina shumë mirë. Është e habiqme ka njerë kur flasin për shemëll me familjen, sidomos për shemëll për basket, për muzik, tash vonë kam fillu mirë, për basket. Kur jemi mas punës, po pse po shkon se je lodhë gjatë ditës, po aty po pushoj mas shumë ti. Dash. Mirë, më pas ke qenë pjesë marrëse edhe te Nota Fest? Po. Në dhjetor të vitit kaluar, kemi marrë pjesë prapë me këngën e Bekim Hallaçit, me këngën Do të lutëm, në festivalin e Nota Festit. Kjo është edhe festivali parë në cilin unë ka marrë pjesë. Konga u shpërblyj me Best New Artist, ka qenë një përvoj shumë e mirë, edhe një hapje, po them, karierës kështu live, se për ndryshe Konga e parë ka qenë vetëm një lansim për mes rrjeteve sociale, edhe nuk është që kemi pas mundësi me bo hapje qësh dinë dhe mu bo zakonisht për shkak të rrethonave të pandemisë. Po, në qëfar zhëndri je orientu, që ka të pëlqenë ma te për muzikë? Po, kryesisht, unë jam jorin të unë ka zhëndri muzikës pop, me anim pak ka rocku, dhe më thëmë pop rock, këtu është ku më flerë mas shumë ti. Për ndryshë nuk e kam problem muzikat. Gjitha lojeta? Po, gjitha lojet i ndëgjoj, po me këndu, mas shumë flerë ka popi edhe rocki. Po, gjatë kësaj kohë, so ke njësë rrugën e muzikës, ke pas ndeshjet në basketbol? Apo ke hek gjitor për një kohë krejtë? Jo, realisht une nga basketboli në mënyrë profesionale kam hje qdo ka një kod gjatë, tash përbohën dikun 11 vite. Për ndryshe, aktivisht luj me ish kolekte mi në basketbolis. A pi mund nga lëtë? Paj. Po mujnë, po i mujnë. Mirë po e majmë atë tempon që kemi pas 2-3 janë javë të pakten. Ndoshta gjatë kohës pandemisë ma rallë, mirë po e ushtrojmë profesionin e basketit. Ti të njëtën kohë me dy rrugë. Tu kënu e të lu. Të lu. Po është knasi me u marrë me dy profesionit. Basketboli, apo se cili sport tjetër, është përveç që tjep mundësin me u paracit para publikut, me kriju një karjerë, është benefit për se cilin njeri, përshkak që me një farmënyre je ma i shëndetshëm, merësh non-stop me aktivitete fizike, je largë aktiviteteve toksike cilat në ditë të sotit janë te për ta, po shosh shpesh rini që janë të fokusu me diskutu rrëth politikës, rrëth gjanove që nështë nuk janë shumë të rëndësishme për gjeneratët e reja. Asë shëndeshme. Shëndeshme hitësishme. Kështu që po menoj që dyjat janë të rëndësishme edhe janë të mira, edhe muzika është me një farë një lyre qëtësimi i shpirtit edhe një farë qëtësie në përgjithsi sarë që ki nevoj për shamull për me ndreqë disponimin, muzika është një pi arsyve që në ndimë. Shërimi shpirtit. A i ki në i këntarët preferum, në i dollë që të kanë zitë me një farë njëre? Trofë të garante, go. Ki me kënu një kongë ti i kënta përmanë, shtë atyrë? Unë realisht kongë që i kam këndu gjatë pandemisë dhe me thonë cover që i kam bëjë, janë kryesisht Aleksandr Gjokës, është këmëtarë jemi preferumë, cilin e ndëgjoj shumë. Ka, mjaftë këmëtarë cilë më pëlqenë, mi po themë kështu pop rock që janë, Aleksandr Gjokë është ma shumë ka roku, edhe më pëlqenë gjitha kongët e tinë. E sot cilin ke vendos me këndu? Një pjesë, një refren ose një... Nuk e di, nuk është që kësha menu me këndu. Atëna, unë t'i rejshë blokët. Unë e vazhdoj. Unë e përfundoj. Valci i lumëturisë për shemëll. Valci që u e zonë me kësui valci? Kësha këndu shkurt, vetëm sa për... Një pjesë po. Sa knaci, kur dëgjoj valsin ton, në këtë pranver, a i përsri, po nafton, të valzojmë si atëher,
bashk me pranverën dhe ti lulzon. Lule plot erë që në shpirt më gjallëron. Valc, valc ti e ho, bi të bukrina dhe fusha tona e përshko. Kush për then jetere, valc, valc ti e ho, bi të bukrina dhe fusha tona e përshko. Kush për then jetere. Unë nuk e din basket, sa ke korë sukses të muzikë. Se e ke lonë basketin. Muzika zërë, po të shkoj ka shumë. E patë zërë mja lisë, se mas ne i moj pëlqej, kemi knu. Ja, kem të ecë, kjo të knu halja. Dhe që dhe një gitarë për në duhet. Kjo ishte e bukra, që ishte pa për cilje, pa asë një instrument dhe këndove bukur. A jetu përgatit i shka tash? Pandit. Si që kanë fillim të diskutimit që vitin e kalume kemi fitu dhe me thonë një shpërblim të themi, atë sfiden e organizume nga ona e komunës. Për shkak të rrethonave që kanë qenë gjatë pandemis, konga nuk kam rrime u kompletu vitin e kalume, edhe do të kompletuat po besoj ndoshta gjatë këti muaj, eventualisht fillimi i muaj tashëm. Është një kongë shumë e bukur që i kushtohet Prishtinës, edhe do tjetë me dedikim. Një realizim shumë i mirë edhe nga ana e Onimës. Për ndryshe, Kongo është punume nga producenti Miksi. Po, Kongo është përfundume si audio, në ndërkohë do të bëhen edhe incizimet e videoklipit. Ku do të zhvillohet videoklipi? Do bëhen në Prishtinë, në qenë se është për Prishtinë? Patjetër, për shkak që edhe tematika e Kongës është për i kushtohet, do më thonë, Prishtinës, klipi do të incizohet në vendet ndryshme të Prishtinës. Do të ketë motive Prishtinë. Mirë, po pojmë pandemija e keqë, që e ka njërës të cilët... Pandemija ka zbulu shumë talente, na. Po? Realisht, pandemija ka qenë shumë e mirë për shumë njërës. Ka reflektu? Definitivisht, definitivisht. I ka bo njërës me menë mund që nuk është gjithë shka vetëm karjera, opo ka shumë gjonat ndryshme me cilat na mundemi me u përkushtu. Sidomos, familja është po që është një pi burimeve të kryesore tjetës edhe nga ka bo me reflektu paka shumë për me kushtu... Edhe me unjoft ma shumë antarë me zvete. Me kushtu ma shumë kohë familjeve. Une për shumë i kam 2 fëmijë, 2 djemë. Ata vazhdimisht, kur bjen puna për pandeminë, edhe pse janë shumë dhe thonë, pandemija ka qenë shumë e mirë se jemi knasë që të nejtë bashkë. Kjo ka qenë pjesa e mirë e mbylljes e karantinës, në fakt. Mirë, Pjetër, faleminderit që ishe për disa minuta në emision tek ne. Po të urojmë që ta vazhdosh karjerën në muzikë, edhe pse ende s'ke fillu diçka fuqishëm të bësh, si duket s'ka qenë edhe ndonjë dëshirë e jotja e madhe që të hysh në konkurencë me këngëtarët e tjerë në treg të muzikës. Faleminderit shumë për ftesën, është gjithmonë kënaqësime që në mesin e juj, sidomos të televizionit 21. Sigurisht që kjo është fillimi edhe nuk është që kam pas synim unë me qenë në një këngëtar si qenë edhe këngëtar tjerë, dhe me thonë me videoklipe gjdo muaj e tjera tjera. Mirë po në rrasë se e shëtë që këngët e mija kanë me pëlqy për i publikut, sigurisht që kam e dhonë maksimumin me kriju sa ma shumë. Se jo ka vend për krejtë? Pa tjetër, pa tjetër.